është kundështar ju, ju s'keni garë me ta. Janë bashkëpunëtorët tuaj, janë ortakët tuaj, janë ata me cilët do bëni realitet këto ëndra për cilët po flasim. Janë ata me cilët do të bëni fushatën, janë ata me cilët do të nesër ndoshta do krijoni një biznes. Janë ata ndoshta nesër mund të fejoni të martoni, nuk e di, po ditë ju them që këtu jemi mes miq. Edhe në këtë familjen tonë ne mund të bëjmë gjëra të mrekullueshme kur jemi bashkë. Unë e di që nuk kanë kaluar shumë vite, edhe shoh që disa këtu janë dhe mosha e prindërve tuaj, kur të rinjve ju ofroheshin alternativa që quheshin kristali dhe vitrina. Ishin universitete nga ato që ti pa shkuar fare, pa lëvizur fare nga rrokozhina, jo online siç e bëjmë sot për i hallit.